Gjuhëtia e paligjshme vijon të jetë një fenomen shqetësues në liçinin e Shkodrës, për këtë po hartohet një plan pune për regjistrimin e varkave që ndodhen në liçen. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga drejtori i organizatës së menaxhimit të peshkimit në Shkodër, Arjan Qinari. Normalisht se gjuhëtia e paligjshme është një fenomen shqetësues dhe derisa të ekzistojë ajo, shqetësimi është mos i drejtë. Me masat që na të marr, i takon në kuadrin të reorganizimit, gjitha strukturat është përgatitur një plan pune ku do të marrin pjesë organizata menaxhimit peshkimit, inspektori i peshkimit, DSHP-ja ose drejtoria e shërbimeve mbështetëse pranë ministrisë me strukturat e saj, do të marrin pjesë policia kufitare, policia rendit, edhe të gjitha bashkëta struktura do të bëjnë të mujtën përgatitjen e një databasi për të gjitha varkat që ndodhen në liçenin e Shkodrës. Pra, nëse një person ka një varkë, ai do të deklarojë pranë OPG-s, oficerit të policisë, domthonë oficerit të rendit, do të deklarojë për çfarë arsye ka. Ai thotë se këtë vit janë goditur 8000 subjekte për sa i përket rasteve të gjuhëtisë paligjshme. Ne kemi kryer goditje të hapërsëshme, sa herë që kemi marrë vesh për shkelje, edhë shkeljet nuk kanë qenë ashtu siç kanë kohë përpara, por kanë më të rrallë. Është një tip një tip invert, si gjuhën me po me ai është i matrikuluar për peshkim. Pra në disa vende mund të jenë edhe i ligjëruar, por këtu në vendin tonë nuk është. Edhe nuk ka për të kenë. E ata kryejn gjuhëti të paligjshme, pra tu mos ditë se kryhet, pra është një diçka që gjuhën në mënyrë pa zhurmë, pa azion. Pa thjesht duhet të pas informacion ose rastia me qëllim të. Janë goditur 18 subjekte që kanë kryer këtë lloj gjuhëtie. Qinari foli edhe për përdorimin e pinarëve në liçen. Deri vitin që kaloi, në liçen e Shkodrës kanë qenë 5 subjekte që kanë kryer veprimtari për me gjuhëti për pinarë. Në vitin që hime, këto leje nuk u paisen, pa kodet planit menaxhimit në Njalës, këto nuk u paisen me leje, se ishte vetëm një subjekt që do të paiset me leje. Pra është vetëm një subjekt që ka organizata menaxhimit peshkimit, e cila punson peshkatorat e saj për të kryer këtë gjë. Shumë shpejt do të fillojnë të zhgulen këta pinarë.